Dhe ky është momenti që do të bëjmë një azhurnim për sa i përket kushteve klimatike në vendin tonë se si do të jetë dita sot dhe nesër. Na pret Lajda Porja. Faleminderit Lajda, mirëmëngjes. Mirë dita më saktësisht sepse pas ka kaluar ora 11 ka fluturuar koha. Do thoja që siç e kemi parë ka patur një përmirësim të dukshëm duke krahasuar me episodet që patëm gjatë këtyre dy ditëve. Pritet që të paktën deri në orët e pasdites të jemi në ndikimin e intervaleve të shkurtra, do thoja, me kthjellime. Pritet që vranësira dhe celula të vogla të zhvillohen në orët e pasdites duke sjell momente me shira ku nuk do të mungojnë edhe rrepeshet. Kuptohet gjatë ditës së sotme në fakt nuk do të kemi një gjashmërim e rreshtit që kemi patur gjatë këtyre dy ditëve, do të jenë në sasi më të pakta. Pothuajse gjithë territori mbetet i rrezikuar, më pak do ketë bregdeti, megjithatë zonat bregdetare sonte në mbrëmje do kenë mini suhi të vogla ere, era ka patur një dobësim të lehtë të saj, megjithatë mbetet 50-55 km në orë duke sjell kështu një ditë të trazuar. Dita e nesërme, megjithëse do të nisë me vranësira të shpeshta dhe rrepesha pas shkurtrashiu, sidomos në zonat veriore dhe qendrore. Ndërkohë jugu do jetë kryesisht me kthjellime, pjesa e dytë e ditës do të përmirësoj dukshëm motin. Mund të them që e gjithë java sikundër e startuam në fillim do të ishte një javë lagësht për shkak të rreshjeve të cilat do jenë prezente. Sot edhe nesër do jenë gjatë këtyre dy ditëve ku rreshjet do të bien jo më shumë se 15 mm do të thoja në zonat veriore, ndërkohë të gjitha rreshtet që kanë rënë në sasi të konsiderueshme i ka patur gjatë dy ditëve të para të kësaj jave. Temperaturat e ajrit nuk kanë një ndryshim të dukshëm, madje nesër do të ketë një rritje me 2 gradë, duke bërë që termometri të ngjitet edhe në 28 gradë. Mbetemi në vlera tipike të shtatorit, pra një moti ngrohtë, por i lagësh, duke qenë se megjithëse shirat janë të pakët, lagështira e lartë në ajër bën që ne ta ndjejmë të nxehtin akoma më shumë, pra të ndjehet si zagushi, do të thoja, megjithse lagështira është pothuajse mbi 60-70% në qytetet më të mëdha të përsërisë perëndimore. E qartë, të falenderoj shumë Lajda. Falenderoj dhe unë. Ndërkohë, në këtë moment do të flasim pikërisht për shqiptarët që shkojnë me gomone përmes kanalit të La Manche-t dhe jo vetëm në Britaninë e Madhe. Duket një fenomen gjithnjë e mërshqetësues përsa i përket sidomos muajve të fundit ku edhe mediat ndërkombëtare kanë publikuar raste të tilla. Kam kënaqësinë të flas për këtë temë aktivistin e shoqërisë civile Rifat Demaliaj në një lidhje Skype dhe në studio kam Erisa Arizin, konsulente punësimi. Faleminderit. Por më parë do të shkojmë në një prononcim të kryeministrit Rama përsa i përket kësaj çështje dhe rikthehemi për ta komentuar. Ne po shtym për investime të rëndësishme në zonën e Kuksit përsa i përket turizmit. Gjithë ata të cilët paguajnë nga 30.000 pound për të marrë ato rrugët e frikshme të emigracionit klandestin duke i adlën të gjitha kursimet në dorë trafikantëve në kërkim të një parajse që nuk kam për ta gjetur në Angli, me ato 30.000 pound mund të bëjnë ekonominë e tyre atje në Kukës. Dhe ne jemi gati të mbështesim të gjitha ata të rinj në Kukës që duan të bëjnë një agroturizëm, ne jemi gati të mbështesim. Fitojnë nga ai agroturizëm shumë më shumë se çdo të fitonin nga çdo punë në të bardhë apo në të zezë në Angli. Jemi rikthyer, do doja me njëherë të shkoja te zoti Demalia. Keni një koment të parë lidhur me këtë prononcim të kryeministrit Rama? Në fakt, kjo është retorika politike e përhershme që Kuksin e gjenë të varfër, e le të varfër të gjitha qeverit fakt e kanë ndjekë këtë rrugë propagande, po themi, sepse historia e Kuksit, kryeministi e di shumë mirë se nuk është sot ikja masive njerëzve, nuk ka qenë kjo situatë në këtë stat që kemi ne sot, sepse kemi 2015 që ka pas largim masiv, pastaj janë rikthy largimet individuale, ato që kryeministi thotë 20-30.000 pound, Kuksian nuk i kanë 20-30.000 pound, ata shkojnë të fitojnë ato 20-30.000 pound atje. Organizatat kriminale, organizatat jo të ligjshme, sigurisht janë kthy më i joshtë se qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare ose qeveritë shqiptare e kanë harru Kuksin ndër vite,
Dhe ndoshta kryeministri ose kryeministra dhe ministrat duke qeverisë nëpërmjet Facebookut ose nëpërmjet Instagramit nuk e njohin realitetin Kukës. Familjarët tani po largohen jo individ, sepse shpesh përmendet çunat e Kukësit, tani janë familjarët që largohen. Besimi dhe shpresa ka humbë për të rikthy dignitetin e familjarëve në Kukës. Nuk janë më individ, por janë familjarë që largohen. 20-30 mijë pound dhe përmira nuk i kemi. Dhe nëse do t'i mbështesni, do ishte shumë mirë, i themi kryeministit. Sigurisht që është vonë, po më mirë vonë se kur, por nuk vinë Kukës. Her pas here fondet që projektohen, po themi për Kukësin, në fakt dhe tani janë projektu vetëm fjalë, sepse situata nuk ka ndryshuar. Nëse shkojmë në fshatrat ku fletë kryeministi për agroturizëm, nuk arrit dot deri tek bujtinat ose tek shtëpiat e banorëve që mund t'i kthejnë bujtina ose tek prona e fshatarëve nuk shkon dot. Rrugët janë përfaqe të zezë, janë të pa asfaltuar. Do të flasim edhe për të gjitha arsyet pse ikën kuksianët dhe hasianët në fakt, për ta rikthyer diskutimin edhe te Erisa si konsulente e punësimit, sa shqetësuese ju duket e gjithë kjo situatë. Pra, ka një trend rritës për të shkuar drejt Britanisë së Madhe dhe jo vetëm. Pa tjetër që ka një trend rritës, se ndihet nga kushdo tani më, jo vetëm punëdhënësi, por punëdhënësi në tërë sektorët. Sektorët dihet ata që e vuajnë më shumë është shërbimet, është distribucioni, është prodhimi, cilët më shumë ti e vuajnë dhe ka mungesat theksuara në lidhje me punësimin. Pa tjetër që është rritur, nuk është vetëm ka ndryshuar destinacionet ajo që dihet, pra nuk është më Italia dhe Greqia, Gjermania është këthyre në fokus të migrimit dhe Anglia pa diskutim trendi fundit. Ajo që ka ndryshuar dhe vjet re dhe është më shqetësuese është fasha ose kategoria e personave që migrojnë, që janë jo më të papunët vetëm, ata kanë kaluar, mund themi, në vënd të dytë apo të tretë, se sa ata që janë të kualifikuar të arsimuar dhe të kualifikuar. Si dhe ka ndryshuar dhe fasha e moshës, pra është rritur, nëse më përpara flisnim që migronin vetëm student, sa po diplomuar, ishte kategoria me theksuar, tani bëhet fjallë dhe shikohet një rritje e trendit, pra moshës 25, mund të them dhe deri në 33-35, që kjo është dhe më serioze dhe më shqetësuese për tregun e punësimit. Janë edhe familjarë ata që largohen? Janë nga shtresa e mesme, disa nga këto karakteristikat? Kryesisht në atë që ne prekin janë familjarë të rinjë, familjet sa po krijuara, dy të rinjë të punësuar, që ka një apo një fëmi kryesisht, që kërkojnë një të ardhme, apo mendojnë që do gjenë një të ardhme më të mirë, sepse kjo mbetet për të diskutuar. E qartë. Nga në tjetër, Zoti Demalia, përsa i përket personave që pritet të mbesin në Kukës, nga gjithë kjo eksodi madhë, përse i përket sharkut të Kukësit, rezikojmë që ashtu si kurse në shumë zonat të tjera të shpopulluara, kam këtu parasysh Gramshin dhe jo vetëm, të mbesin shumë shpejt në harkun kohor të disa viteve vetëm të moshuarit? Situata në Kukës, sepse këto që dëgjojmë në përmedia ose numrat që flasin për tri dhe të reja, që presin të largohen nga kanalit La Manchit, në fakt nuk janë realiste, sepse situata është akoma më dramatike, ne nuk kemi vetëm 3 dhe 3, tash kemi dhe familjar, po boshatisen fshatra dhe qyteti faktikisht, dhe ka klasa, nëse shkojmë në disa shkolla, sot mungojnë në klasa 10 veta, 7 veta, 5 veta, 3 veta, nuk ka klasë në përshkollat të rrethit Kukësit që nuk mungojnë djemë dhe vajza nga klasat tyrë. Pra, janë të gjitha moshat, sepse kanë pas, dikush ka pas prindin babajnë atje dhe tani ka marrë fëmite dhe bashoten. Pra, janë largu në njërë masive. Kjo pjesë dërmuse që po largohet, sigurisht që po le mbrapa një boshlek të malë, qoftë në arsim, qoftë në popullësi, e armja e vendit, sigurisht do jetë ashtë shumë e zymë, dhe ndërhyrja, sigurisht, e qeverisë, tani shumë e vonesë, dhe gjitha qeverive që Kukësin e kanë lanë në arres për i kosh, duke mos ndërhyrë në infrastrukturën rurale, shkolla, qena shtetësore, është një situatë
por të dëshiru që është, besoj që nuk është në asnjë vend të Europës, nuk ndodhë, se në Shqipëri jo, jo, kryeministri do kishte bërë shumë mirë që të kishte qenë deputet i Kuksit prej fillimit karrierës, ta njifte situatën, që kur 2013, kur ka arë në pushtet, do ishte mirë që të kishte arë në Kukse, ta njifte situatën dhe mos flasim tani pas 10 vitesh për mbështetje, por Kuksi po humbet fuqinë punëtore, Kuksi po humbet rininë, nuk mund të ketë agroturizëm me persona mbi 60 vjeç. Me çfarë do ta zhvilloj agroturizmin kryeministi kur në përfshatra nuk ka rrugë, nuk ka ujë, nuk ka qenë shnetësore, nuk ofron asnjë lloj mundësie edhe startupet që her pas here fondet nëpërmjet i Pardit ose AZBR-s nuk shkojnë tek nevojçaret. Një problem tjetër që mund ta frenoje ose mund të rikthej besimin ose kushtet për të rritë dhe të rritë, do ishte një shkollë profesionale me kushte me laboratorët përshtatshme dhe edukimi për karrierën filloi që në moshën e re, do thotë që në klas 4, klas 5, të orientohet drejt shkollave profesionale të paktën, dhe ata persona që mendojnë të largohen të shkojnë të kualifikuar aty ku shkojnë, sepse nuk kanë ai gjatë keqë emigracion nëse bëhet i organizuar e planifikuar pas moshës 18 vjeç. Por, duke qenë se mungojnë edhe një shkollë profesionale cila ka qenë për marangoz ose për elektrik, nuk bëhet mësimi për marangoz se si ngulet gozha nëpërmjet videoprojektorit, ose elektriqisti nuk mësot dot nëpërmjet videoprojektorit. Asnjë pajisje nuk ka qenë, edhe e shkollë, as që keq që sa ka qenë është mbyllë. Nuk kemi asnjë shkollë profesionale përveç se një klas informatike që është hapur edhe pa kushte fare, dhe ata nxënës të cilët duhet të zhvillojnë kurse profesionale sigurisht ju drejtohen shkollave profesionale që kemi prezant që është një model. Shkolla gjithashtu lën shumë për dëshiru sepse drejtorët e shkollave, po themi bordi i shkollës nuk ka asnjë lek për vetë administrim. Nëse thyet një xhank ose dëmtohet një bank ose një derë, do të drejtohen bashkisë dhe do të presin një javë. Kushtet skandaloze të tualeteve, higjiena sanitare, mungesë uji në përshkolla sigurisht nuk janë fare joshte që të shkojnë në përshkolla fëmijë dhe sigurisht do gjejnë një zgjidhje. Pra, çdo keqje ka një të mirë, e keqja që na ka zënë ne në Kukës, mungesa e qeverisë, mungesa e kujdesit, mungesa drejtësisë sociale sigurisht do gjejnë diku tjetër dhe kjo është për fatin e mirë kuksianët kanë gjetur mundësi që të shkojnë edhe të punojnë. 20-30.000 pound nuk i ka asnjë familje në Kukës dhe 20-30.000 pound nëse kryeministri me qeverinë vinë dhe i ndajnë Kukës jo donator të cilët hapin zyra në Tiranë, 60% fondeve harxhohen në përzyra në Tiranë me makina të mira luksoze, me dieta të mira dhe në Kukës zakonisht mund vije 10% ose asnjë gjë. Pra impakti do jetë zero edhe i atyre fondeve. Ka një mori arsyesh që bën një kuksian ose një familje kuksiane që të preferoj Britaninë. Është lodhë me gjithë premtimet, me propagandën. Ne kryeministin që po fletë sot për 20-30.000 pound e kemi që 10 vite. Po edhe më përpara që kanë qeverisë të gjithë, nuk e kanë vetëm për këtë. Ku i gjen parat kuksianët, zoti Demaliaj, për të shkuar? Për shkuj kanë organizatat kriminale, ata i marin bosh, do të i premtojnë që në moment që do vish në Angliti, do punosh 3 muj, 4 muj, 5 muj, në varsit shumës që paguajnë. Për të shkuar parat. Për të shkuar borgjin. Dhe pas kësaj periude, pasaj, sepse shpesh ndodhin në incidente, nga tresa, konflikte, që kanë linë her pasere, për fatë në mirë, nuk janë këthy në Shqipëri, kategoria e të rive që janë largu, sepse konflikt do ishin shumë të mëdhaja, por që ndrojnë Anglijë dhe shpresen që t'i zgjidhin të shlyjnë borgjet e tyre edhe mos marveshë me ta, po nëse shteti anglez do të rikëtheje marveshja shumë e keqe që vrinë shqiptare që ka bë për të rikëthy kuksiant, shqiptar, turistisht, po themi kuksiant, sepse është numri shumë i lartë, do ishte një fenomen problematik për të rritë e Kuksit, sepse të gjitha konfliktit do mbartën dhe do vinë Kukës dhe ne do kemi një situatë krejtë ndryshe. Plus e që edhe pikpyetja e reintegrimit, vendet e punës që janë të mangëta në Kukës edhe të gjithë problematikat që do të shoqëronin procesin kam për shtypje. Ka pas tradit punën e artizanatit, edhe sot ne kemi vajza dhe gratë të cilët e ushtrojnë këtë artizanat, fatkesisht, nuk vinë fonde për të mbështetë, po themi vajzat edhe gratë që ta ushtrojnë artizanatën, sepse tash fondet që planifikohen, qoftë nga organizata, qoftë nga donator, qoftë nga qeveria, humbasin rrugës ose janë njerëz që janë bënë mjeshtra të fondeve në Tiranë dhe Kuksi vetëm është si emër, merren projekte, grante në emër të Kuksit dhe nuk zhvillohen. Vajzat dhe gratë që i kanë duartë e arta nuk përfitojnë, po themi një kategori, po sigurisht edhe bujtinat, rrugë, nëse kryeministri do shtrojë rrugë në përfshatë, do përmirësoje
infrastrukturën, ujit, pishën, qendra shëndetësore, shkollat mira, pa diskutim, do ishte një alternativë më e mirë që të jetojmë edhe në Kukës. Gjithsesi, Erisa, cilat janë profesionet më të kërkuara jashtë kufive shqiptar që tërheqen emigrantët, që tërheqen shqiptarët për të shkuar edhe për të investuar, për të jetuar e punuar jashtë trojeve shqiptare? Në këtë moment nuk mund të them, nëse më përpara do t'i referohesha 3-4 vite përpara ishte pjesa, po them, infermier apo specialitetet ndryshme. Tani më nuk mund ta themi këtë gjë pasi edhe masa edhe kategoritë kanë ndryshuar. Pra, edhe persona apo punëtor të thjesht, specialist nivelit mesëm, financiar, logjistik, marketing, do të thënë të tërë janë tjoshur dhe po shikojnë mundësit punësohen jashtë. Ndo thuja që, ose më sakt nga jo që vërehet, është një fluks apo një migrim psikologjiko-social. Pa diskutim është pjesa ekonomike, por nuk duat të hyksaj, është ajo që vërehet. Njerëzit thjesht duan të hikin, se nga qfarë, se si, ka një paqartësi. Nuk është se kanë gjëra të sigurta, nuk e din më do kthehen, nuk e din më, pra nuk është se kanë një plan do hiki 5 vjet, do arrit të kem këtë gjë, të krijoj këtë gjë dhe do kthehem. Është një konfuzion dhe në vetë njerëzit, një paqartësi. Për më tepër që, si që thash, unë shikoj një sensibilizim, pra pjesa e punëdhënësit shqiptarë po sensibilizohet goxha, sepse po ka një plak, ka një dhimbje nga kjo ikje masive, dhe ka ndryshuar kushtet, gjë që kjo është një gjë e mirë, që ofë në pjesën e formalizimit, pra nuk mund them që është më në format e më përparshme, pjesa e të deklaruarit punojësor, të tërë janë të deklaruarit, pagave, rishikimi pagave, punëdhënësi pavarësisht nuk duhet të hyjë pjesës. A ka thithur, le të themi, fuqi punëtore i gjithë ky riformatim i sistemit të punësimit të Shqipëri? Fuqi punëtore, thash, kjo është një gjë shumë psikologjike ajo që po ndodh tani, është një trend. Do bjerë, do kaloj ka atë kurbën e vetë, unë të tilë e shohë, të tilë e mendoj, sepse jo të gjithë do ikim nga kukësi në Londër dhe do meremi me qëfar meren, jo të gjithë do kemi këto shpite barit, jo të gjithë do jenë sukses shumë në këto bizneset tjera. Njerësit që shkojnë kryesisht ato që unë prek kategori që ne vendjejmë janë punonjës që shkojnë dhe duan të punsohen diku, po jo të gjithë do punsohen në shërbime apo të themi kamarier dhe shërbime, sepse ka një karier, po lën një karier këtu. Që që shumë shpet dhe ky sensibilizim do vi, po që mbetet shumë pun për të bërë nga gjitha, dhe këtu nuk është vetëm institucionet, ne themi vetëm institucionet. Kjo është nga gjithne, kjo është nga sistemi, që nga sistemi e arsimit, që nga një kulture e personave që dalin apo të zhvilluarit, qëfar këta njerës, qëfar këta student duhet zhvillojnë dhe duhet rriten në vëndin e tyre, qëfar kanë, qëfar do kenë, qëfar do marin, është një pun që e bëjmë gjithne dhe me fëmijët ta në përshpia. I kultivojmë qik më shumë dhe këtë dashurin, të ashtë ndoshta flasë absurd, për unë e mendoj janë vetë nën, për atë dheun e tyre, qëfar shofin, qëfar do mund të regulojnë, qoftë edhe në kuadër të parurit më largë, sepse o shumë kolajt, fajsoshet, se sa them të ndaloj një mas dhe të mendoj si mund ndërtojmë, qëfar mund ndërtojmë, qëfar mund bëjmë. Ka shpresa që mund të ndërtojmë, ka shpresa që mund të mos e braktisim vendin tonë, në atë që ju shikoni çdo ditë si konsulente punës. Unë mendoj që ka shpresa, dhe në qoftë se njerëzit sensibilizohen çik më shumë dhe bëhen pak më koshientë dhe jo në këtë, ne shqiptarët e kemi pak të gjithmonë të fajsojmë dhe të jemi pak si të ndërtojmë, si të bëjmë diçka më mirë, se fillon nga neve vetë, çdo ditë, çdo mëngjes që neve dalim nga shtëpia. Çfarë bëjmë, çfarë kontributi japim? Do thua që shumë komode e ulur kjo karrige. Jo, unë punoj çdo ditë dhe punoj me të gjitha këto kategori. Dhe dhimbjen mendoj që e kam shumë të madhe. Unë shoh vajza të reja çdo ditë që ikin. Dhe sapo janë formatuar, dhe sapo kanë marrë një profil, dhe më dhëm, sepse është goxha investim. Për mos të folur pastaj për kategorinë e studentëve, dhe nuk flas të emigracionit, dhe janë një shifër e konsiderueshëm në Shqipëri, pra prindër shqiptar që kanë investuar dhe këto para i harxojnë jashtë, që fëmijët e tyre të studiojnë, po 90 klasi me shifra të frikshme, këta nuk mendojnë më rikëthimin, sepse të tilë e kanë, apo e kanë marë këtë loj fryme, për të vajtur dhe mos të këthyër më. Kjo është... Zoti Demalia, një mesaj për të këthyër shikimi nga kukësi, jo vetëm qeveria, por në base edhe pushteti lokal. Ne dëshirojmë që qeveria të regojë modelin më të mirë të qeverisjes, dhe të të mesata, sepse zoni më shënë falë, ajo thotë se qëfar bëjmë ne, qytetarët përbëjmë mjaftushëm,
po shlyen të gjitha detyrimet dhe qeveria nga ana tjetër nuk shlyen detyrimet e veta dhe përgjegjësitë e veta. Qeverisja qendrore dhe ajo lokale sigurisht duhet të jenë të përgjegjshme dhe të përgjigjen nevojave qytetare. Do thotë prioritetet qytetare të merren parasysh dhe të investohet aty ku ka nevojë reale, jo interesat po themi të bizneseve, të kompanive, qeveritarëve dhe modelet e qeverisjes, njerëzit që marrin përgjegjësi të shkojnë në zyra publike, të përdorin fondet në mënyrë efektive, transparente, që ju jepet besim qytetarëve se këta njerëz që na qeverisin janë me të vërtetë për të mbështetur. Dhe atëherë qytetarët sigurisht do sillen si qytetarë të mirë e të ndershëm. Po ndërkohë që hyk drejtor, ministër, deputet dhe ti abuzon me fonde dhe çdo vit ka KLSH-ja raporte për abuzime të mëdha, modeli më i keq e qeveria nëpërmjet një qeverisje të keqe. Gjithsesi ne do të jemi këtu për t'i komentuar hap pas hapi të gjitha zhvillimet, jo vetëm nga Kuksi, po kudo nga të gjitha qytetet dhe jo vetëm brenda territorit shqiptar. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit Breaking ditën e sotme. Kemi mbritur në fund, ju lutem takim nesër në orën 10.